Po prezantoj me njëherë të ftuarit e mi në studio për të komentuar për temën. Më është bashkuar zoti Elidon Sheu, psikolog pranë policisë së Tiranës. Kënaqësi të kem në studio. Faleminderit. Po ashtu me mua në studio është dhe Tomi Kallanxhi, ekspert IT. Tomi, kënaqësi gjithmonë të kem në studio. Ndërkohë, në një lidhje të drejtë për drejtë, do të kemi dhe zotin Ervin Karamuço, profesor i kriminalistikës, po ashtu dhe zoti Mirgjit Vata, kryetar i Urdhrit të Punonjësit Social. Gjithashtu kënaqësi të kemi pjesë të panelit të diskutimit të ditën e sotme. Përshëndetje. Unë në fakt dua ta nis me zotin Sheu, me psikologun pranë policisë së Tiranës, me një pyetje të drejtë për drejtë në nisje. Pse ka shumë urrëtie në rrjetet sociale? Çfarë ndodh? Ndoshta neve i mendojmë fëmijët se nuk janë të dhunshëm, janë ata fëmijët siç i percepton familja ose rrethi shoqëror që janë të dashur, nuk kanë dhunë ajo, por çfarë ndodh në këto rrjete sociale përtej atij muri që ne shikojmë pra atij smartphone-it? Ka shumë urrëtie, shumë dhunë, agresivitet, pornografi, të gjitha këto të zezat dhe çfarë na ndodh kur neve na vinë në ambientet tona të policisë, shikojmë një print që vërtet ulëret me të madhe që jo, ky është nuk është fëmia im. Shpesh bën edhe autoritetet apo personat e tjerë bën fajtor që juve po ja ngjisni pa të drejtë fëmijës tonë. Dhe kur vijem përballë pastaj provave se fatmirësisht rrjetet sociale dhe smartphone-ët gjitha lënë gjurmë, vetë prindi pson një tronditje. Me sa unë arrita kuptoj që këtu ka një shkëputje ndërmjet prindit dhe fëmijës. Pra duhet një rindërtim përsëri i marrëdhënies prind-fëmijë që arrim në këtë situatë. Zoti Vata, në gjykimin tuaj, pse ka zhduar në rrjetet sociale? Shiko, fëmijët janë zakonisht pasqyrimi asaj që ndodh në shoqëri dhe asaj që ndodh në familje. Dhe mbas edhe Lidoni e përmendi pak, por ajo që ka është më kryesore është që fëmijët cilët bullizojnë dhe janë agresiv, le të themi, në sjelljet e tyre, sigurisht ata reflektojnë sjelljet cilët kanë nevojë për vëmendje, janë fëmijë të neglizhuar, ndeshën me dhunë familje, mund të jenë fëmijë viktimat bullizmi dhe në shenjë hakmarrje mund ta performojnë si sjellje. Pra, unë besoj që fëmijët janë tërsisht pasqyrimi asaj çfarë ndodh me shoqërinë tonë. Fëmijët ndeshin realitetet e dhunshme në familjet e tyre, në të njëjtën kohë, pra, kjo situatë ndodh edhe në internet dhe online, pra duke manifestuar po të njëjtat sjellje. Masivisht, pra krahasuar me atë çfarë ndodh në jetën reale, krahasuar me atë çfarë ndodh në jetën virtuale, ka një tendencë shumë herë më të madhe të bullizmit, të shantazhit, të gjuhës urrëties në rrjetet sociale sesa në jetën reale. Kjo për shkak se është edhe shumë herë më kollajt, pra për shkak të pajisjeve teknologjike që ta lejojnë këtë mundësi. Dhe e dyta, që është faktor shumë i rëndësishëm, është në modelet të cilat ndiqen online nga fëmijët dhe adoleshentët. Nëse ne shikojmë apo bëjmë një studim apo bëjmë një vëzhgim të platformave të rrjeteve sociale, dhe kryesisht TikTokut, personat e cilët kanë vizibilitetin më të madh, kanë ndjekshmërinë më të madhe, dhe pëlqyeshmërinë më të madhe janë personat e cilët flasin për dhunë, flasin për gjuhë urrëtie, shantazhojnë, bullizojnë, dhunojnë, etiketojnë njerëz të ndryshëm dhe duke i tallur pra online në platforma sociale. Dhe duke pasur një vizibilitet kaq të madh dhe duke tërhequr një audiencë kaq të madhe, sigurisht adoleshentët pastaj e manifestojnë si sjellje për të rritur atë që quhet audienca në platformat online. Këto dyja janë arsye të paktën, duke qenë se unë edhe jam marrë prej vitesh me çështjet e sigurisë online dhe me natyrën se si sillen adoleshentët online, këto janë dy arsye që kryesisht fëmijët dhe adoleshentët bëjnë sjellje të dhunshme, pra dhe arrim në ato pika që ju përmendën në kronikën tuaj, mos harrojmë që janë katër raste ku kanë përfunduar fatkesisht me humbje jetë në Shqipëri. Ndaj, edhe kjo është një situatë e cila vërtet bën të mendosh në mënyrën se si ne përdorim ato rrjetet sociale dhe sa të dhunshëm po bëhemi ne si shoqëri. Bataj, unë po referohem disa dhënave që kanë ardhur pikërisht nga urdhri i punonjësit social. Ju thoni që ne jemi vendi i parë në rajon për sa i përket gjuhës së urrëties në rrjetet sociale. Po pse ndodh kjo se popull Ballkanas, popull i Ballkanas jemi të gjithë, pak a shumë duhet kemi të njëjtin mentalitet, pse shqiptarët ndryshojnë? Dhe me kulturë jemi të ngjashëm me Kosovën, por mos thënë një. Dhe krahasuar dhënat, që kur janë bërë krahasimet mes Shqipërisë dhe Kosovës, në Kosovë përdoret shumë pak për gjuhë urrëtie. Ndërsa në Shqipëri përdoret masivisht, dhe jo vetëm nga fëmijët dhe adoleshentët, por edhe nga të rriturit. Pra masivisht shantazhi dhe gjuha e urrëties shikohet masivisht në gjitha platformat nga përdoruesit shqiptarë.
të Shqipërisë, mos t'i ngatrojmë, sepse kemi edhe përdorues shqiptar në Maqedoni dhe në Kosovë, por që krahasuar edhe me vende që i kemi të ngjashme ndoshta në kulturë, niveli është shumë i lartë. Kjo do të thotë që ne si shoqëri jemi e frustruar, përdorim një mekanizëm për të fshehur dhe për t'i bërë dëm të tjerëve dhe për t'i bërë keq të tjerëve, dhe shikojmë si mekanizmin më të lehtë që dëmtojmë sa më shumë që t'jetë mundur, gjithë kohë dhe të rrisim vizibilitetin në platformat tona sociale. Në çdo situatë konflikti që ndodh, qoftë në marrëdhëniet me partnerët, qoftë në marrëdhëniet me familjarët, qoftë në marrëdhëniet me prindërit, qoftë në marrëdhëniet edhe miqësore, kanë një tendencë teksuar për të përdorur platformat sociale për t'u hakmarr, duke përdorur gjitha metodat, fjalët, epitetet, të cilat denigrojnë figurat e personave të cilët ne duam t'i dëmtojmë. Sheo, duke qenë se ju jeni dhe psikolog pranë policisë së Tiranës, mund të flasim me shifra sa raste ka denoncimesh dhe përsa i përket denoncimeve, për të ndalur edhe të mosha, cila është grup mosha më e shpesht, po themi, dhe a është tabu denoncimi? Denoncimi fatkesisht vjen, parnis nga fundi, që vjen kur gjëja ka agravuar, pra problemi nuk mund të mbulohet më, atëherë vjen denoncimi. Shumë pak raste kemi të kapura në fillim, që sa ka nisur një konflikt, apo një gjuhë rreti, apo një përndjekje, që vinë edhe denoncojnë. Ndërsa, që kur shkruar seksioni i kibernetikës në drejtorinë e Tiranës, por edhe në drejtorinë e Tiranë, në Tiranë mund të them që janë rreth 500 denoncime të tila, në një vit, më pak se një. Po, më pak se një vit, janë 500 denoncime. Fatmirësisht kemi një shifër shumë të lartë të zbulueshmërisë, rreth 80-85% të zbulueshmërisë, edhe ato që nuk janë të zbuluara, fatkesisht janë që janë në disa vende jashtë Shqipërisë, si për shembull disa nga Vietnami që bëhen ngacmime, ka edhe vende nga Afrika të cilat bëhen ngacmime që përdoren, ose edhe për shëndazhe ndodhin në këto rrjete sociale. Dhe për grupmoshën e fëmijëve kemi një grupmoshë shumë të vogël të fëmijëve të cilët janë 14-17, që është targeti i tyre që më shumë përdorin dhunë, urrëtie dhe pastaj stojnë edhe konflikte që sjellin pasoja për ta, por kemi vërejtur edhe shqetësim tek fëmijët që në moshën e klasës 6, 12, 10 vjeç, konflikte, gjuhë, krimi nëpër grupe në Snapchat, në Telegram apo në aplikacione të tjera që janë të frikshme për moshën e tyre, për përmbajtjen që mbajnë, gjuhën që përdorin, që për mua nuk do të ishin fare në dorën e fëmijëve këto aplikacione. Profesor Karamuço. Urdo. 500 raste në më pak se një vit. Në fakt duhet të jenë më shumë, po aq marrin guximin që të shkojnë edhe të paraqiten në policinë e shtetit. Sigurisht që kjo është një hapësirë, pra hapësira e platformave online është një hapësirë që ata e konsiderojnë të pa kontrolluar, të pa disiplinuar, dhe mendojnë që kanë një liri të pa kufizuar për të bërë gjithçka. Këtu kemi faj dhe ne, ka faj shoqëria, institucionet, legjislacioni në fuqi nuk është ende i përgatitur, sepse ka evoluar shumë shpet, kjo trend ka që i madhë social, në grup mosha, sidomos ato delikate, dhe ne ende nuk jemi përgjigjur, pra nuk kemi marrë masa që dikundër përgjigjemi me një disiplinim të menjëhershëm dhe me kufizime që do të shpëtonin jetë njerëzish, do të shpëtonin trauma të rënda psikologjike dhe cënim të nga njëherë të imazhit edhe të dëmit ekzistencial që shkaktohet. Dua të them që janë trende të cilat nuk vijnë re vetëm në Shqipëri, nuk duhet të themi që ne po, do më dhënë, jemi një popull shumë që përdorim dhunën verbale në këto rjeta. Jo, kjo vjetre në gjithë Evropën. Ka marrë për masa edhe më lartë. Në Shtetet e Bashkuarat Amerikës vazhdon diskutimi përsa i përket TikTokut. Ka marrë, mund t'ju them që edhe i diskutim që është bërë sot në Kongresin Amerikan, flitet që do të blokohen, flitet për moshën 14 vjeç për të blokuar çdo lloj rjeti social në përdorim të miturve. Ma dje dikush ka hedhur, unë ndoqa sot si diskutim, ka hedhur edhe i den për moshën 16 vjeç, mendoni pra sa shqetësuese është bërë në Shtetet e Bashkuarat Amerikës, por ne ende nuk kemi mekanizma të përligjura në Shqipëri që të bëjmë kufizimin real, për më tepër të heqim nga rjetet të gjithë ato llogari që janë pa moshë. Pra ne kemi shumë llogari që nuk identifikojmë dhe çfarë moshe kanë, pra kush futet, kush abuzon me të tjerët. Po ashtu kemi një sër ngjarjesh të cilat e kanë originën e tyre, ashtu sikur edhe përmendët
nga rjetet sociale deri në vrasje, deri në plagose të rënda, dhunime fizike etj. Etj. Për ndjekje po ashtu, kemi shtrëngim me anë të këtyre rjeteve për përfitime në formën e shantazhit dhe kanosjeve për të marrë para. Deri dje, domethënë zënkat që kanë pasur gimnazistët kanë qenë pse e pe të dashurën time. Sot kanë arritur dhe janë konvertuar në pse i bëre like në rjetet sociale. Pra mendoni ka një hapësirë që ne nuk po e kontrollojmë dot. Tani a duhet ta kontrollojmë ne? Nuk po them që duhet ta kontrollon policia dhe një like edhe një zëng që bëhet. Por duhet ndërgjësojmë dhe rinin edhe moshat që janë pak edhe më të rritura, qoftë edhe prindrit, që të jenë më të angazhuar dhe të jenë më vëzhgus dhe denoncus të këtyre rasteve, sepse po precipitojnë shumë shpejt në dhunë. Dhe kjo është ajo që duhet bëjmë, para ndalimin e këtyre rasteve. Tomi, po. Studimi nuk e ka bërë urdhi, në muajin shkurt, janë publikuar dhëna, dhe Shqipëria është vendi parë në Europë në lidhje me përdorimin e gjuhës orrëgjes në gjitha platformat online. Kjo është fakt. Me studimin e fundit që është publikuar. Profesori po thotë që se kemi vetëm ne këtë çështje, po është ka marrë për masa globale. Gjendje Evropë, mund t'ju them rastet e Serbisë, mund t'ju them rastet e Kroacisë, rastet e Maqedonisë, që janë edhe me ekstremizëm të dhunshëm në rjetet sociale. Mendoni pra, kanë vajtur shumë më tej. Sidomos tani në muajin e Ramazanit ka një shifër në rritje në Maqedoninë e Veriut, më ju jap një shembull, që flitet për një ekstrem pra bulizohen fet ose besimet e tjera që pse nuk respektojnë muajin e Ramazanit ashtu si kundër muslim. Pra deri këtu ka arritur. Dhe këto shkojnë shumë larg deri në akte terroriste, mendoni pra. Tomi, sa e lehtë? Jo, nëse ke do të bëj një analizë pse kjo gjë vjen nga social media shumë, sepse social media ti quhem content creatora që në një mënyrë një tjetër bëjnë çdo lloj gjëje. Sa bukur e the. Content creator në thonjë za, që bëjnë çfarë do lloj gjëje të mundshme për të rënë sy, dhe shumica e njerëzve mendojnë që çdo gjë që bëjnë ata është e vërtetë, sepse shumica e trime ndoshta mendojnë që çdo gjë që sherret atyre mendojnë se janë reale, por në shumicën e rasteve ata krijojnë konflikte në thonjë za për të krijuar komente, për të krijuar like, për të futur personazhe, për të krijuar grupime me njëra tjetrën që zihen dhe komentojnë dhe shpërndajnë video dhe njëri tjetrit. Gifte, edhe gifte. Pikërisht. Dhe sa më i lartë jetë ky presioni, aq më lart ka njerëzit suportojnë këta individ. Dhe për të kthyer pak te çështja e Senatit që përmendi edhe Karamuço, është kërkuar shumë herë që të bllokohet me moshën 16 vjeçare, por është kërkuar që të bllokohet me ID card. Dhe një nga problemet që ka verifikimi me ID card në shtetet si punë Amerikës është që supozojmë se u sulmua Facebooku, që ka ndodhur, ka pasur shumë raste, flasim Facebooku, Meta ose TikToku, është predispozuar që gjithë dhëna ID card që kanë mbledhur të këtyre minorenve të bëhen publike online. Dhe nëse këto dhëna publike bëhen dalin online, në Amerikë është një numër që ka çdo individ që quhet social credit number, që është shumë i rëndësishëm për shkollën, për pagat, për mirëqenien e çdo individi në Amerikë dhe prandaj është një diskutim shumë i madh që po ndodh në Amerikë për të vendosur. Italia ka bërë një zgjidhje tjetër shumë interesante që fëmijëve që blejnë një kartë SIM i ka futur në një firewall, në një monitorim, duke bashkëpunuar me prindrit që monitorojnë faqet e ndryshme abuzive dhe i vendosin nëpërmjet kontrollit të IP-s, çfarë kontenti shikojnë, çfarë duhet shikojnë, sa kod duhet rinë etj. Dhe ky firewalli e bllokon këtë gjë. Po pra, vetëm kontroll apo dhe ndalim? Limitim. U them limitim sepse kontrolli është pothuajse i pamundur. Pastaj për të arritur këtë çështje me kompanitë telefonike, ne jemi në një vend ku kompanitë kartat SIM shiten të regjistruara nga dikush tjetër dhe ti mund t'i blesh me emrin e dikush tjetër dhe me moshën e dikush tjetër. Kështu që sa vjen situata është më e pamundur, por që unë them kjo duhet nisë edhe pak nga familja, duke trajnuar edhe pak familjarët. E di që kjo është utopiki kjo që po them unë, por unë them që është e vetëm a mënyrë që të regulohet, sepse shteti e ka pothuajse të pamundur që të kontrollojë çdo rrjet social. Sot të gjitha rrjetet sociale kanë një pjesë që quhet supervision tool, që prindrit shtojnë fëmijët e tyre dhe monitorojnë kujt i bën like, kë ka bërë follow, sa kohë ka folur me dikë, me sa mesazhe ka folur, etj. Dhe deri në momentin kur fëmia mbush 18 vjeç, kompania e social media se shkëput automatikisht. Kështu që kjo është e vetma mënyrë që të nisin nga familja, sepse
edhe shteti pasaj duhet të tregojë edhe sa histori suksesi. Patjetër, nëse se, para se të zbulosh më rista. Kishim një rast. Sepse ti the një shifër shumë bukur 80%, po qytetarët nuk e dinë që janë kapur 80% dhe ishte një prind i cili kishte këtë aplikacionin, pra që monitoronte fëmijën e tij. Dhe përshikonte që në aplikacionin e tij vinin mesazhe më shumë se sa tek telefoni i fëmijës, më shumë se sa vinin për herë. Komunikime dhe kjo gjë më shqetësoi dhe kur e hapi aplikacionin pa që aty ndodhte një konflikt në grupet që përdorte fëmia. Kur u futa tha që po shikonte chatet, shikonte që kishte një konflikt i ashpër, thjesht dikush çoi një foto të një thike. Dhe ajo më shqetësoi, kërkoi fëmijën tim i them, "Hajde në shtëpi." Më thotë do dal me shokët. Kjo më shqetësoi sepse çika i përfshir. Dhe u detyrova që njoftova policin, sepse aty ishin të gjitha vendi takimit, koha dhe u bë një parandalim, pra informimi mjaft i mirë i prindit për këto aplikacione për të monitoruar fëmijët e tyre solli një parandalim të një ngjarje, por një prind tjetër që nuk e ka monitorim në kësaj, do të shkonte një fatalitet siç ka ndodhur raste të tjera të këtyre ngjarjeve. Po pse s'ka një fushat për të promovuar më tepër këto mjetet mbrojtëse, po themi, për prindrit nga aksesi fëmijëve në internet? Edhe unë personalisht jam gazetare, po e dëgjoj për herë të parë. Patjetër, ndoshta këto nuk janë më të ekspozuara në rrjetet sociale apo në telefona apo që të bëjnë fushata të tilla për t'i marrë. Disa janë edhe me pagesë dhe askush nuk e merr guximin, thon kush e merr këtë, un i besojnë fjalëve të fëmijës. Është edhe çështje kulture ose edhe mosprekje të një situatë. Tregoj diçka ku është? Po, nëse mund ta tregosh po. Tek settings-at e Instagramit është kjo këtu që quhet For Families. For Families, po. Mund të zoomojmë pak. E zonë For Families dhe thot Supervision. Dhe këtu dalin gjithimitet që një prind shton fëmijën e vetë dhe e monitoron gjithë kohës aktivitetin e ti në Instagram edhe në Facebook. Të një të gjë, këtë monitorimin e ka edhe TikTok-u. Për se në TikTok mund të hyet edhe pa pasur një profil në fakt. Mund të hyet, po ti nuk mund të interagosh në TikTok. Pra vetë mund të lexosh, nuk komenton dot. Por mund shikosh content cilin ti frymëzohesh, apo jo? Përderisa është i hapur. Shiko, profesori përmendi që në fillim, në një vend që s'ka infrastrukturën ligjore, që ndoshta nuk i ka efektive mekanizmat mbrojtës. Pastaj pjesa fushatave ndërgjësuese është pjesë e fundit, sa familjar janë prindrit me teknologjinë, sa familjar janë familjet me anglishtën, por unë i qëndroj mendimit në këto momente, aktualisht, në situatat, dimensionet që kanë platformat sociale, duhet me patjetër që të paktën TikTok-u nisur dhe nga gjithë ngjarjet e aktualitetit duhet mbytet përkohësisht derisa ne të kemi një infrastrukturë të përshtatshme për të marrë masat për të mbrojtur fëmijët. Infrastruktura që është aktualisht është totalisht e papërshtatshme për të marrë masa për të mbrojtur jo vetëm fëmijët, por edhe ne si të rritur sot. Mirë, kam një shkëputje shumë të shkurtër dhe i rikthehem diskutimet me të ftuarit e mi. Jemi kthyer sërish me të ftuarit në studio për të vazhduar diskutimin për sa i përket dhunës e cila nis nga rrjetet sociale dhe siç e tham pasaj degeneron në konflikte fizike, në disa raste fatkeqësisht ka pasur dhe viktima. Dua zotin Vataj dhe një herë? Po. Duhet të përshëndetemi, kam përshtypjen? Po, më nëse ke diçka të fundit për të thënë? Ajo çka dua të them është ndonjëherë edhe thirrje edhe për policinë që si që bën hetime proaktive pra për krime që ndodhe në jetën reale, ashtu duhet bëhet dhe të marrë monitorim në mënyrë proaktive dhe çdo content që aplodohet në rrjetet sociale. Mos harrojmë që në gjitha rrjetet sociale përveç dhunës, abuzimit, gjuhës urrëties, planifikimit edhe për atentate ne kemi parë edhe ekspozim të materialeve ku fëmijët janë abuzuar seksualisht. Pra fëmijë shqiptarë që të abuzohen seksualisht ku ky lloj materiali ngarkohet dhe e fundit fare është edhe pra kepin, si që ka bërë Italia, që të ngarkojme përgjithësi edhe platformën TikTok për algoritmat, për çdo lloj kontenti ku përmbahen fjalë, dhune, fyse, në gjuhën shqipe, ti blokojë që në momentin e ngarkimit. Pra këto janë gjërat cilat janë elementari, ka bërë për shtetet tjera, mund t'i bëjë edhe për Shqipërinë. Vataj, të falenderoj që ishe me ne. Shumë falenderoj, ishte kënaqësi, profesor, Elidon, Tomi, Jol, juroj gjithë mira. Kënaqësi. Tomi, dhe një moment dua të ndalesha bashkë me ty. Te zbulueshmëria ka raste suksesi në 80% të tyre tha Osheu, por ndoshta që të vazhdoj pak diskutimin, ndoshta është momenti që ne të kemi një autoritet siç kemi AMN, të kemi një autoritet për mediat digjitale, ku edhe qytetarët kanë mundësi të raportojnë profile të ndryshme.
Duke qenë që edhe policia ka akses me TikTok-un nga takimet e fundit që u bërën, të ketë një institucion ku këta njerëz mos futen burg, po të vjen me gjoba. Në Emiratet e Bashkuara Arabe, gjobat fillojnë për bullizim, cyberbullizim, dhunë verbale online, fillojnë nga 50.000 euro deri në 120.000 euro. Ne, qytetarve, mos të fusim në përburgje, po të taqem nga 5.000 euro deri në 12.000 euro gjobat që kanë dhunë verbale në media sociale. Dhe të shtym qytetarët që të raportojnë gjithë kohës. Dhe të denoncojnë. Profesor Karamuço, ju thatë që zhvillimi i rrjeteve sociale erdhi shumë i shpejt, shumë i madh dhe praktikisht edhe i gjithë legjislacioni, baza legjislative nuk është gati. Çfarë mund të bëhet? Duhet të jetë një, se jemi mësuar me këto reform, por në fakt duhet të ketë një ndryshim të madh, i cili duhet të fillojë me një kuadër rregullator në lidhje me këto platformat online, pastaj të shtrihet kjo, siç e përmendën dhe kolegët e ftuar, në institucionet konkrete të monitorimit. Mendoni, policia duhet të jetë institucioni fundor që duhet merret me këto. Ne duhet të kemi institucione të tjera të filtrit përpara se të mbrihet tek një vepër penale të denoncohet në polici. Pra të bëjmë një parandalim social me anë të institucioneve dhe rrethëve komunitare. Kush janë këto? Shkollat, familja, duhet të ketë një fushat në tërsi, duhet të futim një kurikul në shkollë që është higjena kibernetike. Nuk e din fëmijët, ore, çfarë është higjenike dhe çfarë nuk është. Mendoni që ne vetë, që jemi persona publike dhe marim pjesë në shumë prej emisioneve edhe në media, kur lexojmë të nesërme se çfarë kemi thënë, ose më mirë, kur shikojmë në YouTube, mendoni, ka me dhjetra, mos theme qindra komende që edhe ne bulizohemi. Pra, shahemi, përgojohemi, etj. Tani, do t'i japim fund saj, sepse nuk po flasim që kjo kategori është vetëm për adoleshentët, po jemi të gjithë të përfshirë, mos më shumë, mos më pak. Ka pasur një dy ngjarje para dy vjetësh, humbjet e fëmijëve për shkak të sfidave të TikTokut, dhe në atë kohë, ish ministri arsimit përmendi një fushatë të madhe debat publik që do të zhvillohet me masa konkrete që do të jepesh. Jemi dy vjet më pas dhe nuk ka ndodhur asgjë, as nga arsimi, as nga shëndetësia, as nga rendi etj. Është koha për të filluar një debat të madh produktiv që të sjellë një ndryshim. Sheu, unë do të them se policia ka nisur një plan pune, i cili në përshkolla, në çdo shkollë, jo në të gjitha, pra kryesisht në shkollat nëntëvjeçare, bën një pjesë parandalimi dhe informimi, ku informon të gjithë fëmijët se çfarë rreziqesh kanë dhe se si monitorohen me shembuj konkreta. Ajo se çfarë neve na ka vënë shumë në sy, kemi një interes shumë të shtuar dhe shumë informacion nga fëmijët që janë edhe më të vegjël, sepse kjo nis në klasën e 6, por edhe ata që janë akoma më të vegjël dhe kërkesë nga mësuesit që mund të nisi që në klasën e 3, pra sepse kanë më shumë informacion fëmijët sesa neve e perceptojmë që këta janë të ekspozuar ndaj dhunës se në përdorimit të rrjeteve sociale. Pra fëmijët që në klasën e 3 përdorin këto rrjete sociale apo të cilat janë bërë problematike edhe për shkollën apo komunitetin. Mirë, Tomi, diçka për ta mbyllur, nëse ke diçka për të shtuar? Jo, unë jam e mendimit që të merremi me fëmijët, po ndoshta kur të dani fëmijët nga shkolla ne të kthejmë prindrit në shkollë dhe ndoshta në një fundjavë të fillojmë të trajnojmë pak prindrit dhe si të monitorojnë, si mos bie prej mashtrimeve, se ne kemi pasur shumë raste që ne flasim për fëmijët, po prindrit kanë rënë më shumë prej mashtrimeve se sa vetë fëmijët, edhe duke çuar para, duke harxhuar para, duke menduar që i ka dalë një kushurin në Singapur etj me radhë. Kështu që ato mesazhe që vinin në Facebook, ato mesazhe që vinin edhe vazhdojnë vinë, që njerëzit i fillojmë ti ndërgjesojmë dhe ta fillojmë nga familja këtë gjë. Kënaqësi të kisha në studio, Sheu. Kallanxhi, faleminderit që ishe me mua. Profesor, kënaqësi gjithashtu të kisha në studio.